Në Moton, muzika nuk vret, artistët protestuan sërish këtë të martë për para kryeministrisë, kundër aktit normativ të qeverisë për mbylljen e lokaleve të natës, të cilat cilësohen si burim për përhapjen e virusit COVID-19. Sapo protesta nisi, policia e shtetit ndërhyri për të shpërndar pjesëmarrësit, pasi sipas uniformave blu, kjo protest është e paligjshme. Për këtë arsye u shoqëruan në komisariatin numër 2, 6 protestues. Por kjo ndërhyrje e policisë nuk i largoi të gjithë protestuesit dhe ata vendosën të grumbulloheshin përsëri, këtë herë në lulishtën për brik kryesisë së kuvendit. Dhe fëmijët e mi janë muzikantë. Janë me licencë, janë me sigurime, janë me të gjitha. Dhe paguaj 900.000 lekë qira. Për atë punë shka. I pash, rastës një... Jam shumë d'akord me këtë pjesën që po më informoj. Po më thuaj, ku është një tabel? Mirë, ok, po t'informoj unë që jam informoj. Po më informoj, po më thuaj arsye, po të lutë, ja pra po t'a them unë arsye. Po, më thuaj arsye. Tënde, sepse është përhapur pandemia. Ne jam mos qëndronim. Jam me masë. Instrumentistët, muzikantët, artistët dhe punonjësit të lokaleve të natës thanë se vendimi i qeverisë është i padrejtë dhe kërkojnë paketë ndihme, nëse aktiviteti i tyre do të vijojë të qëndrojë mbyllur. Hiqet fare ky akti normativ sepse ndikon drejt për drejt në jetesën tonë. Zgjidhja, le të themi më e lehtë, qoftë se nuk do hiqet akti normativ, është një dëmshpërblim për të gjithë muzikantët, lokalet, gjithë lokalet për periudhën që nuk do ketë punë. Dhe janë të ardhët kryesore që ne mbarë vjetojmë dhe me të nuk tërë, nuk kemi pise atyre në parve që marin nga 20-30.000 euro. Ata aftuan edhe këngëtarët e njohur të skenës për të bërë pjesë e kauzës së tyre. Por nuk do të thotë që mos të bëjmë pjesë e kse kauzës, sepse mos këtë javë, javës tjetër, muajnë tjetër ka të prek edhe këta. Më herët, kryeministri Rama reagoi duke e cilësuar një protest të pa konceptueshme. Rama u shpre se aktivitetet të tila muzikore nuk janë lejuar asnjë ditë.